Rruga Burrel-Skura është ndër akset nacionale më katastrofë në vendin tonë. Drejtuesit e mjeteve vijojnë të jenë të irrituar me mungesën e ndërhyrjes. I gjithë aksi ka probleme të ndryshme që nga ndëmtimi i asfaltit, mungesa e barierëve mbrojtëse deri tek mungesa e sinjalistikës horizontale asaj vertikale. Më problematik mbetet segmenti nga Burreli deri në ura Ulzës, ku çedimet e shumta gropat e mëdha dhe dëmtimi i shtresës së fundit asfaltike e bëjnë udhëtimin tepër të vështirë. Drejtuesit e mjeteve thonë se nuk mbajnë mend se kur është investuar për herë të fundit në këtë aks rrugor, ndërsa emigrantët që janë kthyer pas 19 vitesh thonë se gjendja nuk ka asnjë ndryshim pasi është siç e kanë lënë. Drejtuesit e mjeteve dhe pasagjerët shprehin gjithashtu se premtimet e dhëna në Samajtas Djathas për këtë rrugë kanë mbetur vetëm fjalë. Me shtimin e lëvizjes në sezonin turistik, gjendja e rrugës pritet të kufizojë vizitorët që shkojnë kryesisht në luginën e Shkopetit apo i drejtohen Bregdetit, të Lezhës dhe Shkodrës. Premtimi janë dhënë se dush për të bë asnjëherë. Votat i marrin, kënoqen. Kjo pjesë e rrugës është skandal, është turp i zotit me atë. Paguajmë taksa të gjitha, nuk pyet njëri për këtë pjesë. Deri ure Ulzës deri në Burreli është Kuserrat Qameti. Jo e pakalueshme, po Kuserrat Qameti. Llogaritë të bësh këtë rrugën, shish deti, të kthesh prapë do t'i bësh servis makinës. Taksa ti do shteti kokër në kokër. Ka 19 vjet që nuk vi këne. A kupto? Sot jam habit. Çka kam gjunë televizor me vërtet që ka e vërtet. Rruga cop. Këtu nuk që ka vu dorë fare. Siç që kam lanë unë rrugën kohën e Balludhës, kështu që ka rruga. S'pas ka vu njëri dilte në i kështu, si e majnë veten këto si flasin. Me udhë kështu, kot. Rruga cop. Kjo rrugë, domethënë sa herë të vinë këtu me kalu për Burrel ke për ashtu servis. Makinën me bonjë 100.000 lekë i fut shpenzime makinës. Kjo atë në gropa, është me dredha, është e ulun, është e ngritur, nuk ka rrugë më të keqe se Burrelit. Milot Burrel. Gjitha mungojnë mbrojtësa sansore, mungojnë muret që ka babon dikur Benveri janë shem, gjithse janë shem. Kjo në rrugë skandalve se s'ke qa ban me hec. Makina është jashtë përdorimit 2 herë me bon një makinë e re, ka për të shku në servis. Ka fushatë janë dhënë se herë dhe në premtime këto. Po premtimet dikur i ka pas pedeja, tash i ka peseja, premtimet si ma kërkush. Asnjëherë, as si të pedes, si të peses. Rruga ma skandal se ma nuk ka. Si të bësh 2 rrugë Burrel-Skuraj, makina marrë. Premtu 100 herë, vina morin votat e në hikin. Për diti ke rrugës Shkopetit plot me turist, rrugës Nullës, Vin, Bast, Burrel, Klës. Rruga është skandal. Që është në 91-shin që e ushtru i herë nuk ushtru mos, ka të përntu për fërshatë edhe si që s'kanë ba. Rruga me vjetër në shkallë republike dhe rruga me shkatrume në këtë vend. As mbrojtësa sansore, as sinjalistik, to është gropa që me ramë ta, jo makina, po s'dir ma edhe stalinjezimat, që është. Qeveria nuk është e interesume për matin. Aksi në fjalë është në kontratën e mirëmbajtjes zbotë rajonit Qandër-Verelindje me një buxhet prej 12 milionë eurosh në 4 vite dhe që zbatohet nga Alko Impex, por gjendja e rrugës në të vërtetë është kjo që shihet në pamje.